Denisa nuk mban mend asgjë nga shpërtimi fabrikës së demontimit të armëve në Gërdec, ku nëna e saj, 25 vjeçe, humbi jetën. Ishte 3 vjeçe dhe sot imazhin e saj e gjen vetëm përmes fotografive. Ajo po studion për drejtësi dhe ka një qëllim. Një dit të jetë ajo që do të vendos pas hekurave autorët e ngjarjes. Kemi pasur babin, edhe njerëkën, gruan e babit, dhe ishtë të më smungoj asgjë, pavarësisht se është diçka që s'mund të plotësohej, më ka bërë ndoshta gjithçka që unë të ndihem e lumtur dhe mos të ndihem do pak mungesë. Pëlqen shumë që të vendos drejtësi. Dhe... Të kërkosh dhe drejtat për mamin të ndoshta? Po, pika kryesore. Duhet që ta rihap nga fillimi e para, duhet nuk është bërë asgjë. Baba i Denisës tregon se bashkëshortja e tij, Shqipe Alhasa, kishte vetëm 10 ditë punë dhe paguaj 1000 lek në ditë. Bashkëshortja. Punonte në këtë fabrikë? Po, po. Duhet që kam këtu dhe çon është. Sa vjeç ishin atë? 4 vjeç çuni, 3 vjeç, 2 vjeç e pagos. Të prej sa kohë punonte? 10 ditë. Sa paguaj në ditë e mban mend? 10.000 lek vjetor. Me dhjetra familjar në 15 vjetorin e tragjedisë që i mori jetën 26 personave me lot në sy e tufa me lule, përkujtuan këtë ditë në Gërdec. Një përgjigje dua, pse s'jeton djalin? Ramazan Cani humbi 3 pjesëtar të familjes, vëllain, nusen e vëllait dhe kushëririn. Mundi të identifikoj njerëzit e ti të coptuar vetëm me anë të analizës së ADN-s. Pas 15 vitesh, Ramazani nuk ka asnjë shpresë për drejtësi. Kemi kërkuar gjithë natën, por shkruanje, kërkuanje gjithë anë nuk u gjetën. Përfundimisht u gjetën të vëra, të saptu. E kemi bërë me ADN, ka lënë 3 çuna një gocë. Ne tani shoqëjmë martuar, ne jam me fëmijë, po çfarë bëjmë për ata se ikën? Shpërthimi i fabrikës së demontimit të armëve në Gërdec la 26 viktima, ndërsa gjithçka ka mbetur pas, është ky memorial që përkujton emrat e tyre.